zhvillime kryesore do të ndiqte. Sot në orën 17, parlamenti nis punën pas pushimeve të verës, mandati Olta Gjaçkës pritet të jetë në qendër të diskutimeve, ndërkohë që opozita ka kërkuar interpelancë me kryeministrin, i cili nuk do të jetë i pranishëm në seancë. Fredi Beleri ka fituar lirinë me kusht në gjykatën e shkallës së parë të juridiksionit përgjithshëm, fjer u paraqit eurodeputeti ku kërkoi lirinë. Tre seancat e mëparshme kishin dështuar për shkak mungesës së dokumentacionit të nevojshëm. Turistët u përgatitën të harxojnë pak dhe në disa raste të marrin edhe bukë me vete në restorante. Kjo ka sjellë mjaft pesimizëm në sektorin e bareve, restoranteve, por edhe hoteleve. Përsa i përket besimit në ekonomi, atë e kanë mbajtur gjallë industria, tregtia, por edhe ndërtim. Në ditët e para të shkollës në Ukrainë, kryeqyteti Kiev është bombarduar nga një breshëri raketash dhe dronësh. Polonia fqinje aktivizoi avionet për mbrojtjen ajrore, ndërsa presidenti rus Putin u zotua të ndalë ofensivën në Kursk. Fundi i pushimeve verore erdhi edhe për politikën. Parlamenti zhvillon mbledhjen e parë për nismën e sesionit të ri politik. Elisa Spiropali ka thirrur mbledhjen e seancës plenare pas ditën e sotme, ku sipas agjendës janë parashikuar 4 fjalime, një të kryeparlamentares dhe 3 të kryetarëve të grupeve parlamentare. Presidenti i Republikës ju drejtuar me një mesazh kuvendit me rastin e çeljes së sesionit të ri, duke i bërë thirrje deputetëve të fokusohen në antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, si dhe në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Kreu i shtetit kërkoi që partitë politike të angazhohen në një dialog të frytshëm dhe në nisma ligjore të bazuara në shqetësimet e qytetarëve. Ne duhet të sigurojmë që çdo ligj që miratohet të jetë në përputhje me interesat e qytetarëve dhe me standardet më të larta demokratike, shprehet Bajram Begaj në mesazhin drejtuar kuvendit. Presidenti inkurajon deputetët të promovojnë politikën e antikrimit dhe antikorrupsionit si një përballje reale me një të keqje që duhet ta luftojmë në çdo nivel. Në këtë aspekt, Begaj u kërkoi deputetëve të mbështesin institucionet e drejtësisë dhe agjencitë e zbatimit të ligjit duke forcuar kapacitetet e tyre. Zgjedhjet e ardhshme parlamentare kanë angazhuar forcat politike që të jenë gati në çdo sfidë. Partia Socialiste do t'i përgjigjet opozitës në rast se ajo do të jetë agresive në parlament dhe nga ana tjetër nuk do të neglizhojë komisionet dhe seancat. Përposa aktivitetit me kundërshtarët, deputetët socialistë do të trajnohen nga grupi i punës së komunikimit të qeverisë përgjatë një dite për rritjen e aktivitetit të tyre në rrjetet sociale. Shtatori ka nisur vrullshëm për politiken, me mesazhe dhe detyra. Maqëranca ka bërë gati të gjitha skenaret për t'ju përgjigjur sjelljes së opozitës, me qëllimin e vetëm që të mos i durojë fitore politike në parlament. Në mbledhjen e grupit parlamentar, socialistave ju është bërë me dije se duhet të jenë të pranishëm në çdo mbledhje komisioni dhe seance plenare për të përballur me kundërshtarët politik dhe për të çuar përpara agjendën e maqërancës. Deputetëve dhe kabinetit qeveritar ju është bërë qartë se nuk duhet të ketë mungesa të parësyeshme në jetën parlamentare. A2 CNN mëson se grupit parlamentar ju është komunikuar që asnjë projekt ligj nuk duhet të diskutohet në seancë nëse nuk do të jetë i pranishëm ministri përgjegjës. Në mungesë të kryeministrit, Niko Peleshi u ka përcjellë merakun kryesor të Edi Ramës, komunikimin publik të deputetëve. Rritja e performancës në rrjetet sociale do të jetë një faktor i rëndësishëm për vlerësimin e tyre. Mbi këtë strategji të re, grupi parlamentar socialist do të ketë një takim të dytë përpara mbledhjes së asamblesë së Partisë Socialiste. Në përfundim të mbledhjes së grupit parlamentar, Gazvend Bardhi pohoi se PD pret nga maqëranca që t'i rikthejë dialogut sa i përket reformës zgjedhore, të cilën opozita konsideron të paplot. Përveç interpelancave dhe komisioneve hetimore, demokratët do të kenë propozime konkrete ligjore sa i përket rritjes së pensioneve dhe vendosjes së minimumit jetik të qytetarëve. Nuk mund të ketë zgjidhje pa zgjedhje të lira dhe të ndershme. Me këtë slogan, grupi parlamentar i Partisë Demokratike synon të imponohet maqëranës socialiste për të vjuar punën për reformën zgjedhore në grupin e dialogut. Gazvend Bardhi, pas mbledhjes me deputetët, po ojse opozita qëndron kërkesës e saj për rikthim në koalicioneve parazgjedhore. Në Korrik ka qënë
një vendosmëri e grupit ton parlamentar për të respektuar parimin kryesor të shtetit ligjor, që është respektimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese. Kuvendi i Shqipërisë ka një grup dialogu i cili është funksional, që do duhet vijoj dialogun për të përmbyllur në kohë reformën kuptim plot zgjedhore. Si pas Bardhit, deputetët në punën e tyre në kuvend, përveç kërkesave për interpelanca dhe komisionet timore, do të kërkojnë nxjerrje nga sirtarët të projekt ligjeve të propozuar nga opozita dhe që nuk janë shqyrtuar. Së treti, kemi përcaktuar edhe tre çështjet, po themi tematike të interesit qytetarëve, ku do duhet fokusohet puna jonë, që ka të bëjë me propozimin ton për vendosjen e minimumit jetik për ndihmuar shtresat në nevojë, projekt ligjit për rritjen e pensionit. Sikundër, kemi caktuar edhe të gjitha çështjet që do ndiqen me projekt ligjet që tashmë qëndrojnë të fjetura në kuvend. Në këtë mbledhje të parë të grupit për këtë sesion parlamentar, mori pjesë dhe deputetja Jorida Tabaku, e cila prej 3 vitesh në luftën e brendshme të Partisë Demokratike kishte mbajtur një qëndrim neutral. Tabaku nuk preferoi të fliste gjatë për mediat, për rikthimin e saj në Selim Blu dhe në mbledhjet e grupit parlamentar. Unë kam qenë dhe jam në Partinë Demokratike, nuk ka asnjë diskutim. Unë besoj që diskutimi nuk është ku është Jorida, diskutimi është të fokusohemi që të fitojmë zgjedhjet për demokratë. Gjykata e Fierit ka vendosur të lirojë me kusht 6 javë për para përfundimit të dënimit e eurodeputetin Fredi Beleri, i dënuar me 2 vite burgim për korupcion zgjedhor. Gjatë kohës që Beleri ishte i ndaluar nga drejtësia, i fitoi edhe zgjedhjet lokale në Imar, edhe postin e eurodeputetit të Greqisë, i propozuar nga Partia Demokracia e Re e kryeministit grek Kyriakos Mitsotakis. Pas daljes nga burgu, Beleri u shpreh se betejën e tij ligjore tani do ta vijojë në Strasburg. Pas shumë kërkesave dhe seancave, thuajse në të gjitha shkallët e gjyqësorit në vend, eurodeputeti Fredi Beleri ka fituar lirinë duke u liruar me kusht nga burgu. Vendimi u dha rreth mesditës së kësaj të hënë nga gjykata e Fierit, e cila pranoi kërkesën e Belerit për t'u liruar me kusht 6 javë para se t'i përfundonte dënimi i dhënë me 2 vite burgim. Avokati Belerit, edhe pse vlerëson vendimin e gjykatës së Fierit, ka shigjetuar sërish kryeministrin Edi Rama si komanduës i vendimeve të drejtësisë, ndërsa vetë Beleri, pasi la qelin, deklaroi se betejë e tij ligjore do të vijojë në Strasburg, ndërsa si eurodeputet do të ngrej zërin për mungesën e zgjedhjeve të lira në Shqipëri. Duhet të dini që liria është për çdo njeri është shenjë. Edhe një ditë në burg në mënyrë të padrejtë, nuk besoj se ia vlen çdo lloj profit. Sigurisht që jam gjithë deputetër një nderi madhë, si përgjurisht një më gjepet mundësia për ato që besoj të riftoj nga një pozicion tjetër, po duhet të dini që liria çdo njeriu është e shenjtë. Për mua kjo çështje do mbyllet në Strasburg, edhe do kërkoj të dijej të drejtën aty. Në Shqipëri nuk ka zgjedhje. Pra nuk diem se humba në një palë zgjedhje, sepse pushteti ka vendosur që në këtë shtetë të mos bëjnë zgjedhje. Zgjedhjet ishin bërë në 14 maj, isha dalë fitues, këto zgjedhjet që bënë në 4 gusht, ishin zgjedhje që nga të gjitha aspektet ishin të paliqme. I paliqme ishte shkarkimi im, i paliqme ishte dekreti i presidentit, i paliqme ishte dhe vendimi kryeministrit të implikoj gjithë që e berin gjithë shtetin edhe mafien për të fituar një zgjedhje në një fshat. Fredi Beleri u arestua 2 ditë para zgjedhjeve lokale të vitit të shkuar në Imar, pasi dyshoi për blerje e votash. Edhe pse fitoi zgjedhjet për kryetar bashkie në Imar, ai nuk arriti asnjëherë ta ushtronte detyrën. Ai u dënua me 2 vite burgim për akuzën e korrupsionit zgjedhor, por asnjëherë nuk e pranoi akuzën, duke deklaruar se ishte arrestuar me urdhër politik. Gjatë kohës që vuante dënimin, Beleri u zgjodh edhe eurodeputeti i Greqisë, i propozuar nga kryeministri grek Mitsotakis, që përfaqëson Partinë Demokracia e Re. Madje drejtues të lartë të politikës greke e kanë cilësuar arrestimin dhe dënimin e Belerit në vendin tonë si shkelje të drejtave të njeriut dhe të zgjedhurve me vot nga populli. Nga viti 2026, pagat në administratën publike do të indeksohen në bazë të ecurisë së inflacionit. Qeveria ka parashikuar një fond prej 4.3 miliard lekësh për këtë qëllim. Ndërkohë, pas objektivit për pagë mesatare 900 euro, qeveria duket se ka hequr dorë nga reforma të ngjashme.
Pagat e atyre që punojnë në shtet nga viti 2026 do të rriten aq sa do të shtrenjtohen çmimet. Për këtë qëllim, qeveria ka parashikuar një fond prej 4.3 miliard lekësh. Kjo shumë mërsa 0.2% e prodhimit të brendshëm bruto. Pra duhet parë inflacionin në vitin 2025, a inflacion vjetor që do dalë duhet parë për të indeksuar në vitin 2026 në pagat e sektorit publik, që sigurisht është një shifër minimale. Dhe në parim fuqia blerëse mbetet po e njëjtë. Pra, një punonjës i administratës publike, pavarësisht këtij indeksimi, ai merr pak a shumë të njëjtën gjë. Ndërkohë, pas objektivit për pagë mesatare 900 euro, qeveria duket se ka hequr dorë nga reformat ngjashme. Për vitet 2025 dhe 2026 nuk është parashikuar asnjë fond për politika të reja pagash nga 11 miliard lekë të vit. Në radhë parë paga duhen rritur çdo vit. Pra jo të grumbullohet rritja dhe të bëhet në një vit caktuar kur vjen situata ekonomike, kur njerëzit largohen, pra nuk bëhen ndryshimet kur jemi keq. Ndryshimet duhen bërë paraprakisht. Me gjithë retorikën e madhe për rritje pagash, një shqiptar, pavarësisht nëse është rrogtar në shtet apo privat, merr mesatarisht 3.6 euro në orë. Një orë punë në Shqipëri vlerësohet më pak se në çdo vend tjetër të Ballkanit Perëndimor, me përjashtim të Kosovës. Paga jepet për sa paguhet një punë në treg. Dhe nëse një punë në treg paguhet X, kështu duhet paguhen pak a shumë të gjithë punët e ngjashme me të. Dhe kush ka performancë natyrisht më të lartë, do të paguhet edhe më shumë se kaq. Nuk jepet paga vetëm sepse performanca ka disa nivele. Nëse dikush performon në mënyrë krejt mesatare, ai do të marrë një pagë mesatare. Nëse dikush performon shumë më tepër, ai do të marrë një shtesë më të. Pra fjala performancë duhet analizuar shumë gjatë se për çfarë performancë flasim. Kriza e veçanërisht 3 viteve të fundit ktheu vëmendjen e qeverisë dhe bizneseve sikur më parë të punonjësit. Për të frenuar disi emigracionin, qeveria nisi vitin e shkuar reformën e pagave në administratën publike me qëllimin për të ashtrirë atë edhe në sektorin privat. Industria tregtia, por edhe ndërtimi, kanë mbajtur gjallë besimin në ekonomi në muajin e gushtit, ndërsa më pesimist u shfaq sektori i bareve, restoranteve, por edhe hoteleve. Mbi 6.3 milion turistë të huaj nuk kanë sjellë të ardhurat kënaqshme për bizneset. Sipas ekspertëve, turistët u përgatitën të harxojnë pak, madje në disa raste marrin edhe bukë me vete në restorante. I konsideruar një nga motorët kryesor të ekonomisë, turizmi i dha një hov njësër sektorve në vend, por për disa të tjerë nuk ishte aq premtues. Treguesi ndjesisë ekonomike Matës që Banka e Shqipërisë e përdor për të analizuar ecurinë aktuale, rezultoi me rritje për muajin gusht. Për shkak të ecurisë aktuale të biznesit, kontratave porositëse por dhe prodhimit, sektorët si industria, tregtia, por dhe ndërtimi rritën besimin e ekonomi, ndërsa më pesimist është shfaqur sektori shërbimeve. Ndonse në gjysmën e parë të vitit Shqipërinë vizituan 6.3 milion të huaj, bizneset e sektorit të shërbimeve janë shprehur të pakënaqura. Rritja e çmimeve bëri që të largohen deri diku turistë ose të tremen nga çmimet tona. Tashmë është bërë virale kjo puna e shezlonëve për sa i përket rritjes së çmimeve thjesht për restorantet kryesisht edhe për gjithë hotelet e bregdetit. Sigurisht këto çmimet i kanë bërë ka shumë që kanë bërë llogaritë që konsumojnë sa më pak për sa i përket sezonit ose vizitës që kanë vizituar Shqipërinë. Sidomos këto të këtyre vendeve arabe e vinë me ushqime me vete, kanë ardhur me produkte me vete, kështu që me të drejtën vetëm që vinë në rrëmjet bookingut, se kemi pasur probleme të reklamuara për sa i përket atyre. Do të thonë kanë arritur të marrin produkte ushqime me vete edhe jo përdorim i rregullt për sa i përket bujtinave. Nga ana tjetër, konsumatorët janë shprehur me optimizëm për gjendjen aktuale por dhe të ardhmen. Në anketën e zhvilluar nga Banka e Shqipërisë, treguesi për këtë sektor u rrit me 1.2% në muajin gusht, por pavarësisht situatës, qytetarët kundërshtojnë shifrat. Unë kam 4 fëmijë në Amerikë, edhe mbajn fëmia, më dhe grun. Po më thëshin fëmia, pensioni që marrim na, ujë, naftë, gaz, edhe drita. Iku. Me pensionet s'ka asnjë ndryshim. Vjet shumë varfëri e madhe, heshtje e madhe, pasiguri. Që nuk më del, kam ilaçe, kam analiza për të bërë se kam 7 lloj sëmundjesh, kështu që shteti duhet punoj fort. Por qytetarët nuk pritet të ketë një rënje të çmimeve, pasi prirjet e bizneseve janë për një rritje të mëtejshme, ndërsa punësimi paraqitet në rënje.
Zdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka thënë se do të bëjë me dije datën që do të caktohet për takimin e ardhshëm në nivel të krye negociatorëve në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Në konferencën për mediat ai ka pohuar se ka shumë çështje që do të duhen të diskutohen, por shpreh gjithashtu edhe pakënaqësinë e veprimeve të autoriteteve të Kosovës për bashkëtisjet në veri të Mitrovicës. Takimet i paralajmërojmë kur të jetë e përshtatshme. Zakonisht takimet e nivelit të krye negociatorëve nuk i paralajmërojmë për mediat, por nuk mundem tani të paralajmëroj ndonjë datë. Qëllimi ynë është të kemi së më parë një takim të nivelit të krye negociatorëve, e cila është një çështje që duhet të zgjidhet në tavolinë apo duhet diskutuar. Ka shumë çështje në rrugë që duhet të zgjidhen. Duhet të theksoj edhe një herë atë që ka përcaktuar zyra Bashkimit Evropian në Prishtinë, reagimin e saj së premtes pas aksionit të policisë së Kosovës në veri të Mitrovicës. Ne konsiderojmë këtë si një hap shumë të padobishëm, një tjetër hap të njëanshëm të pakoordinuar që ka kapacitetin të rrisë tensionit dhe të çojë në përshkallëzim të mëtejshëm në një situatë tashmë të paqëndrueshme në terren. Por Bashkimi Evropian, çfarë do të bëjmë ne? Sigurisht që ne po apërcjellim qëndrimin edhe shqetësimin tonë me këtë sekuencë hapash të njëanshëm të pakoordinuar tek autoritetet e Kosovës në Prishtinë. Dhe më kujtohet vetëm se përfundimi tek Këshilli Evropian i kemi pasur të qartë gjatë viteve të fundit, ku vendet anëtare ishin shumë të qarta. Dështimi i palëve për të ulur tensionet do të ketë pasoja. Qindra qytetarë serb protestuan në Mitrovicën e Veriut kundër mbylljes së institucioneve paralele nga autoritetet në Prishtinë. Manifestuesit thanë se duan të kthehen në punë, por policia e pozicionuar në zonë bllokoi aksesin. Protesta u zhvillua qetësisht dhe u mbyll pa incidente. Rreth 300 qytetarë serb protestuan para një objekti që ishte përdorur nga disa institucione paralele serbe në Mitrovicën e Veriut kundër pamundësisë për të rikthyer në vendet e punës. Protesta e punonjësve të administratës në komunën paralele u zhvillua pak ditë pasi autoritetet në Kosovë mbyllën 5 institucione paralele në veri, përfshirë ato të Mitrovicës, me pretendimin se po punonin në udhëheqjen e Serbisë duke cenuar kushtetutshmërinë dhe ligjet e Kosovës. Një numër i shtuar i pjesëtarëve të policisë u pa para objektit të rrethuar me shirita, e megjithatë manifestimi u zhvillua qetësisht dhe u mbyll pa incidente. Protesta ka qenë, në fakt, ajo kanë tentu për me hymena me punu. Ne kemi tregu që kjo zonë tash është zonë dukohet, kjo ndërtesër dukohet u nga prokurori i prokurorisë në Mitrovicë dhe se i tillë është i blëmbum. Kështu që as ne si polici nuk mund të hymena. Kjo është sqaruar nga kolegët tonë të cilët na qenë këtu. Mosat janë marrë sigurisht që në rast se ka nevojë për ndërhyrjen e ta bëjmë një gjë të tillë, mirë po nuk ka pas nevojë, çdo gjë ka kaluar qetë. Aksioni 30 gushtit i kryer nga institucionet e Kosovës u cilësua si veprimi njanshëm dhe i pakoordinuar nga bashkësia ndërkombëtare dhe po ashtu kundështua nga lista serbe dhe Beogradi zyrtar. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka ofenduar disa aktivistë serbë dhe kryeministrin e Kosovës, ai e konsideroi një cirk të Albin Kurtit. Alarmin e lëshuar se Beogradi zyrtar po përpiqet të largojë serbët nga Kosova për t'i zhvendosur në Sandžak. Këto dollime raki duket se ja trazuan mendjen dhe e liruan gojën. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka përdorur një gjuhë të papërshtatshme për të sulmuar disa aktivistë dhe kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Shkak për këtë është bërë një akuzë e lëshuar nga Sonja Biserko, presidente e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi dhe politikani serb Nenad Çanak, që theksuan se Beogradi po planifikon zhvendosjen e serbëve të Kosovës për në Sandžak. Vučić, që foli në një event në Republikën Srpska të Bosnjë dhe Hercegovinës, e konsideroi këtë cirkun më të shkurtur dhe ignorant që kishte parë ndonjëherë. Nuk kam parë kur një cirk të tillë, siç mund të krijojnë Albin Kurti dhe mizat e tij të fundshpinës nga Serbia Qendrore, si Çanak dhe Sonja Biserko. Serbët nga Kosova dhe Metohija do të mbeten në Kosovë dhe Metohi. Me gjithë dëshirën e Kurtit, Nenad Çanakut dhe Sonja Biserkos e shumë të tjerëve që të zhduken, nuk do të jetë kështu. Nuk do të më shkonte ndërmend kur diçka e tillë. Biserko dhe Çanak në një takim që patën me kryeministrin Kurti në zyrën e këtij të fundit, i kërkuan ndihmë që të mos lejonte që serbët e Kosovës të zhvendoseshin për në Sandžak, ku siç pretendohet, Beogradi zyrtar po ndërton shtëpi dhe banesa për ta. Sipas njoftimit zyrtar, Kurti theksoi rëndësinë e demokracisë, sundimit të ligjit dhe barazisë për të gjithë qytetarët e Kosovës. Shefi i qeverisë ka njoftuar mysafirët për të drejta që gëzojnë komunitetet jo shumic në vend dhe për përpjekjet që po bëhen për rritjen e mundësive për këto komunitete në fusha si arsimi, punësimi dhe siguria e tyre. Thank you.
Breqëri, raketash dhe dronësh u lishuan drejt Kievit në orët e para të SNS në ditën e parë të vitit të ri shkollor. Shpërtimet fuqishme u dëgjuan rreth kryeqytetit me Polonin antare të NATO-s që aktivizoi avionët për mbrojtjen ajrore. Putin u zotua të ndalë ofensivën në Kursk, që si qëta nuk po pengon avancimin në lindje të Ukrajinës. Kievi u zgjua mes shpërtimeve të forta këtë të hënë, teksa Rusia lëshoi breqëri raketash që shkaktuan zjarre, dëmtuan banesa dhe infrastrukturë. Shpërtimet e një pasnjëshme dhe zhurma raketave të sistemeve të mbrojtjes ajrore, që u lëshuan drejt qiellit për të interceptuar objektivët, tronditën qytetarët në ditën e parë të vitit shkollor. Forcat e mbrojtjes ajrore thanë se kishin shkatëruar 22 nga 35 raketat dhe 20 prej 23 dronëve të sulmit. Polonia, fqinja antare NATO-s, aktivizoi avionët polak dhe të aliatëve për të mbrojtur hapësirën ajrore gjatë sulmeve. Hyrja në një stacion metroje që shërben edhe si vend strehim u dëmtua në distriktin e Zviatoshinski, në zonë gjenden një sër shkollash dhe universitetesh. Mendoj se e bën qëllimisht. Aty gjendet një kompleks universitar dhe të gjithë e dinë se studentët rikthehen nëpër klasa. Kjo është diçka e paligjshme. Tre persona mbeten të plagosur sipas autoriteteve ushtarake në Kiev, dy prej të cilëve u dërguan në spital. Njësër automjete rreth qytetit morën flak. Prej disa ditësh Moska ka intensifikuar sulmet kundër Ukrainës, në kundër përgjigje të inkursionit në Kursk. Në një deklaratë presidenti rus Vladimir Putin tha se inkursioni nuk e kishte penguar ushtrinë ruse të avanconte në lindje të Ukrainës. Putin u zotua se do të merreshin me banditët që kishin depërtuar në Federatën Ruse dhe se operacioni do të dështonte. Në Izrael po mbahet një grevë kombëtare kundër qeverisë pas vrasjes së 6 pengjeve nga Hamasi në Ripin e Gazës. Bizneset, shkollat, spitalet dhe transporti janë prekur, ndërsa 10.000 persona protestuan një ditë më parë. Qytetarët i kërkojnë kryeministit që të firmosë një ujdi për kthimin e të gjitha pengjeve. Në Izrael, zemërimi është aq i madh sa po paralizon vendin. Bizneset, shkollat, spitalet dhe transporti janë prekur nga një greve përgjithshme kundër qeverisë drejtuar nga kryeministri Benjamin Netanyahu. Kërkesa kryesore është që shefi kabinetit të pajtohet për një marrëveshje që garanton lirimin e të gjitha pengjeve që mbahen nga Hamasi që prej tetorit të kaluar. Aeroporti ndërkombëtar Ben Gurion është ndër më të prekurit në sektorin e transportit. Protestuesit kanë bllokuar edhe rrugë të ndryshme gjithashtu. Greva është organizuar nga Histadrut, sindikata më e fuqishme në Izrael, por qeveria e Netanyahut njoftoi se po ndërmerr veprime ligjore për ta bllokuar atë, me arsyetimin se është e motivuar politikisht. Zemërimi i qytetarëve shpërtheu me zbulimin e 6 pengjeve izraelite të vrarë nga Hamasi, me trupat e rikuperuara nga ushtria shtetit hebre në Ripin e Gazës. Raportohet se ata janë ekzekutuar pak përpara se trupat e Tel Avivit të mbërrinin në vendqëndrimin e tyre. 10.000 persona pushtuan rrugët në mbar Izraelin, me flakadan në duar dhe thirrje kundër Netanyahut, kërkuan që kryeministri të bëjë ç'është e mundur për të sjellë të dashurit e tyre në shtëpi. Ministri i jashtëm Izrael Katz thekson se Izraeli do të reagojë me fuqi të plot në hakmarrje kundër Hamasit, por grupimi palestinez pretendon se shteti hebrej është përgjegjës për vdekjen e pengjeve dhe refuzon të firmosë marrëveshjen e armpushimit. Aktualisht mendohet se 101 izraelit po mbahen ende nga Hamasi nën kërcënimin e armëve që prej 7 tetorit të kaluar. Sukses historik për partinë ekstremit të djathtë Alternativa për Gjermaninë, partia kundër emigracionit shënoi një fitore të madhe në zgjedhjet për parlamentin shtetëror në Turingji dhe u rëndit e dyta në Saksoni. Rezultatet zhgënjejnë në koalicionin qeverisës të drejtuar nga Scholz një vit përpara zgjedhjeve federale. Alternativa për Gjermaninë e ekstremit të djathtë po feston atë që po konsiderohet si sukses historik. Partia anti-emigracionit siguroi një fitore të madhe në zgjedhjet lokale në shtetin lindor të Turingis. AFD fitoi gati 1/3 e votave ose 32.8%, 9% më shumë se CDU-ja konservatore dhe duke u pozicionuar shumë përpara tre partive në pushtet. Rezultatet i japin së djathtës ekstreme fitoren e parë në zgjedhje që nga mposhtja e Gjermanisë naziste në luftën e dytë botërore.
Megjithatë ka pak shpresa që ajo të krijojë një qeveri në Turingji, pasi partitë e tjera nuk duan të bashkëpunojnë me të. Gjithashtu AfD doli e dyta në zgjedhjet e tjera të rëndësishme në Saksoni, që është shteti më i populluar i Gjermanisë. Sipas rezultateve, atje CDU-ja ka siguruar 31.9% të votave duke u renditur pak përpara AfD-s, e cila edhe në këtë land pati një shkëputje të thellë me partitë në pushtet, socialdemokratët të gjelbrit dhe liberalët e FDP-s. Kancelari Olaf Scholz e cilësoi rezultatin si të hidhur dhe u bëri thirrje partive të tjera mainstream të krijojnë qeveritë në lande pa të djathtën ekstreme. AfD po dëmton Gjermaninë, po dobëson ekonominë, po përçan shoqërinë dhe po shkatron reputacionin e vendit tonë. Kandidati kryesor i AfD-s në Turingji, Björn Höcke, i cili është një figurë tejet kontroverse në Gjermani, foli me krenari të madhe për fitore historike. Ai nuk arriti dot të sigurojë një mandat të drejtë për drejtë për parlamentin e shtetit, por e fitoi një vend pasi ishte në krye të listës së partisë së tij. Alternativa për Gjermaninë konsiderohet parti ekstremiste së djathtës dhe është gjobitur për përdorimin e sloganeve naziste. Rezultati i këtyre zgjedhjeve mund të thellojë edhe më shumë përçarjen mes partnerëve të koalicionit, vetëm një vit para se Gjermania të mbajë zgjedhjet e përgjithshme parlamentare. Në sondazhet kombëtare AfD renditet e dyta. Thank you.